Kreshnik Spahiu publikon foton që po shpërndahet me shpejtësi dhe plas deklaratën e fortë. I shkrihu i Aleancës Kuqesi Kreshnik Spahiu ka ironisuar përmes një postimi në rrjetet sociale politikanët shqiptarë. Teksa ka publikuar fotot e 4 ministrave gjerman që shkojnë në punë me biçikletë, edhe pse e kanë jo pak larg. Spahiu shkruan se politikanët shqiptarë që jetojnë 2 minuta larg ministrive të tyre e kanë për turp që popullit i shikoj duke ecur në këmbë. Mirë mëngjesi, këta janë 4 ministra, nuk kanë dalë për sport, por çdo mëngjes shkojnë në punë. Temperaturat janë si në Shqipëri, por shpesh borë, shi dhe minus 5 gradë. Ata banojnë së paku 10 me 20 minuta larg zyrës, ministrat shqiptarë jetojnë tek bloku, 2 minuta larg ministrive dhe nuk e ndajnë makinën. U vjen turp, t'i shikoj populli duke ecur në këmbë. Shkruan Spahiu.